Në telefon me Razi Mamutajn. Mamutaj, përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Ajde Tanqisa, jemi live nga Ani Report. Të kemi përcjell gjatë ditës së sot atë se çfarë ka ndodhur në Lazarat ku edhe ju jeni përmendur. Pyetja është drejt për drejt. A keni ju ndërmend të bashkëpunojë me policinë dhe të dorëzoheni? Unë merrem me punën të mia, po të kishim e rojtë për ndimë ata. Po, ata nuk ka nevojë për ti, ka nevojë të më akuzojnë për gjëra që unë nuk i kam. Zoti Mahmutaj, gjatë ditës së sotme, grupi ju në xhirimit është dhunuar fizikisht, është djegur automjeti, gazetarët tanë janë rrahur, a keni ju informacion rreth kësaj? Ju beton për kokë të familjes, të familjeve që unë nuk di fare këtë. Të që pasu ati nuk e di fare. Nuk di një fare për të muatë. Di vetëm që në kanë akuzuar mua, si kur unë kam kryuar në një grup, në një diqka, por jo nuk ishte në shtet këto janë të gjitha mashtrime. Ndërkohë që akuzat kundrejt ju shvin pikërisht nga policia, zoti Mahmutaj? Po, qarë akuzash? Ju gjatë ditës së sotme keni qenë pjesë e negociatave me pra zyrtar zotin Aliko? Me kë? Keni qenë ju pjesë e negociatave të paktën deri në mesditë me zotin Dasho Aliko për të dorëzuar ju dhe disa persona të tjerë të cilët akuzoheni? Po, të tjerë unë nuk jam, po zoti Dasho jo. Edhe ka vajtër e ka takuar e ka thënë qa po ndodhë këshu, nuk ka asu, nuk ke marrë veshta, nuk e dino më fa dhe më të sjarua më fa mua më mirë pa shko pa sjarua ta në policina. Dhe unë atë ka në mëndë të bëjshë. Zotë Mahmutaj, dhe njëherë për të sjaruar, ju a keni qenë bashkë me disa personat të tjerë të arbatosur dhe që keni shtënë me zjarë kundrejt policisë të tjerë ka tentuar që ditës sësot me të hynë në Lazarat? Jo, s'kam qenë një asin njëri, pare, u kam qenë në punë të time, kam bakti dhe kam qenë në bakti të mija dhe nuk t'ja një fare të qanë do të në Lazarat, u isha lakë që atit, u kuptonë. Aktualisht, ku gjëndeni? Tashi jam i fësha, kërkoj kam të bakhtimi, kam gjeru lartë dëman, edhe atë të bakhtimi të njështë më shkuj. Si pas jush, ku që ka kryuar këtë loj situate? Këtë loj situate nuk e marve, edhe usë ti, edhe usë e kuptoj, sepse u kam një stalë të lëpëve atje të baktive, aty në largë nga shpia, jo shumë afer, është afer të shpia, e kam shumë largë nga shpia, atë stalë, edhe aty, ti unë që kam danur aty, u sëri aty, u atë e kam vetëm për timër, ati në këto kora, ti mba jashtë, nuk mba një stalë, më këtonë. Po, zëti Mahmutaj, si pas policis, ju keni qëlluar më armë të rënda, si anti-tank dhe murtaja, ju bashk me 26 trafikantët. Cilë është përgjigja juaj, kundrejt kësaj akuze? Unë për ata 26 trafikantët nuk ti që, për vetër ti në ti që nuk kam qëlluar, edhe s'ka përdurur armë kundra policis asë një. Këtonë. Po në vitin 2004, po zëtë... Nuk ka përdojnë asë një herë, dhe s'ka fare armje. Armë nuk ka fare. Policia ku bazohet tani, që bua më ka akuzuar kajserën, kajserën. Ka fakti ku asë ka. Do me thërë ide që i të Lazarati është imi. Se kështu ide. Ndërkohë që ju para 10 vjetë është jeri arrestuar dhe pasir një falur nga një amnisti, kur president ishte Zoti Mojsiu? Po, edhe falenderoj shumë atë jeri se pëse më ka shtëtuar, më ka njërë, e ka kuptuar që kam qenë e pa fashën, jo vetëm e po qitë politikanët.
E ka e dirë vetë ata që kam qëri pa fashën edhe më kanë dënuar, do në thëmë të tërbyllin asapet e lavratit, të mbyllin me mua, sepse u isha njeri që... Hajte mo që mbana, po nuk ti fare na dyjaja se qa është. Gjithsesi ju sot... Ato më bërë kriminele, më bërë nga të gjitha, më bërë emri kriminele të gjitha. Po u si atë kriminele, nuk kam arjeri, asë. Nuk ti që pëthen, Rikthehemi pak në kohë, zotit Mojsiu, kush ja ka kërkuar lirimin tuaj, zotit Mahmutaj? A, sa pra te nuk e di, sepse... Një minutë, të sqaroj shumë mirë. Sa pra te u nuk e di, sepse u kam qenë brënda. E, ku kam parë vetën time që më kanë gjerë jashtë, kam falenderuar zotin, edhe din Mojsi më ka quar të fëmijit e mi, se më kanë bajtë kotë. Atëherë, pse ju nuk dorëzoni tani? Sot nga policia ju jeni në krye të listës për 26 personash. Unë nuk e kam djerë akum petër personë këtilë, sepse nuk më ka arru në rap para asë një firje, në emrit. Dhe, mua në mëngjes më kam arru, fëmija më kam arru bakëtit, dhe kam më kam betur gjithë më të bakëtive, më kam betur në gjithë vatë, me kam zbitur poshtë, që të zgjirja këtë problem. Ani unë, të në bakëtit, Në malë të hajë, deja, kur do mi përguaj, do mi përguaj. Shtetja, kur do mi përguaj, dhe ti kompletor të gjera do ashtu edhe do vetë të dorëzojmë. Do vetë të paracitë të qitë, po. Mirë, unë të falenderoj, zotë Mahmutaj, ndërkohë që sigurisht do të kemi dhe të tjera kontakte, sigurisht se po ndjekim edhe nga afra të se çfarë po ndodhë në Lazarat.